Kryeministri i Serbisë Aleksandar Vučić nuk ishte i mirëpritur në 20 vjetorin e masakrës së Srebrenicës. Pas i vendosi lule në plakën përkujtimore, Vučić është sulmuar me gurë, këpuz dhe shishe me ujë. Me njerë ka ndërhyrë policia serbe, e cila u përlesh me sulmuesit, ndërkoj që evakuoj delegacioni serb. Mësojt se Vučić është goditur me gurë në kokë, dërsa syzet janë thyrë, pritet që brenda 5 vjetorë qeveria serbe të mbajë një konferencë të jashtëzakonshme. Si pas medjave serbe, sulmuesit bërtisin Allahu Ekber ose Zoti është i madh, si dhe vdekje qetnikve. Qytetarët shprehen se kjo ditë duhet të jetë dinjitoze, e ata që shkaktuan dhimbje nuk kanë punë këtu. Për masakrën e Srebrenicës, Vučić ka deklaruar se dënon këtë krim monstruoz dhe se autorët do të vijnë para drejtësisë.